Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Turpërojeni sa e rapni gojen nga era e keqe. Këta janë katër shkaktarët e vetëm që duhet i dini pa tjetër. Dijeni të turpëruar nga era e keqe e gojës. Nuk është e faji i gjenës, por këtyre tre shkaktarve. Era e keqe e gojës është si një dritare e pasme në makinën e thyer. Nuk e dini për të derisa dikush ta vejë në dukje dhe të ndjeni në siklet. Stomatologët pohojnë nëse kjo është një gjë mëse normale në mëngjes, por nëse ju mban goja erë gjatë thuese gjithë kohës, mund t'jetë shenjë ndonjë problemi shëndetësor. Nuk po merrni mjaftueshëm zinc. Zinku është një mineral shumë i dobishëm për shëndetin e njeriut. Ai parandalon veprimin e radikaleve të lira në organizëm, mbron edhe forcon sistemin imunitar, ndihmon në regjenerimin e qelizave. Mungesa e zinkut është një ndër arsyet kryesore pse ju vjen goja erë. Kjo ndodh pasi zinku rrit nivelet e gustinës në gjak, një proteina e cilë kontrollon gjendrën e shijes. Po merrni mjekime të caktuara, ilaçet për tensionin e lartë të gjakut, depresionin, dhe ato të trajtimit të alergjive mund të kenë si efekt anësor, tharjen e gojës dhe shfaqjen e erës së keqe të saj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë tu. Gjithashtu mos harroni të abononi në kanalin ton për të parë videot tona më të reja.